kur na ndajnë edhe disa ditë nga nata e ndërimit të viteve. Çmimet e produkteve ushqimore kanë kapur majat. Në qytetin e Vlorës, tregtarët e pakicës ja faturojnë fajin për rritjen e çmimeve tregtarëve të shumicës, ndërsa shprehen se çmimet janë më të larta se vitet e mëparshme. Rritjen e çmimeve po e vuan edhe konsumatorët, një pjesë të cilëve do ta kenë të pamundur që natën e ndërimit të viteve të kenë tryezën e dëshiruar. Çdo gjë të shtrinjta janë. Ekonomia shumë e dobët, pensionet shumë të ulta. Ska vitëri fare si vjetë, të marin fare as pulë, as gjeldeti, as gjë. Po shumë të strënë të më të keqenë, nëna nuk e di. 12.000 lek, ku t'i gjojnë? Pension kooperative, ku do hamë? Qëta marrja, si e këto, më banë 20.000 lek. Mendoj se edhe abuzojnë i farë mënyre, duke qenë se janë festa dhe njerëz detyrohen të blejnë. Në gjithë botën që me tullen, në Shqipëri ngrihen. Ndryshe nga shtetet fqinje, në Shqipëri çmimet rriten çdo prag festash dhe arrin kulmin për vitin e ri, ndonse institucionet shtetërore si tatimet e pranojnë se tregtarët abuzojnë duke u nisur nga kërkesa e lartë, deri tani asgjë nuk është bërë për të mbrojtur konsumatorët.